Mund të shërbej në një skenar eventual për të hedhë qeverinë Kurti, sepse ajo e bën shumicën me deputetët e saj. Po, lista e saj që është... Zotia Ziri tha më përpara që ne tha i dha mundësinë Zotit Kurti që të njiheshe ndërkombëtarisht dhe kur e abandonuan ata, në 27 shkoj 50. Kështu që duhet të thënë që Zoti Kurti është një autoritet elektoral në Kosovë. Ka një legitimitet si askush tjetër në historinë e Kosovës në kuptimin e votave, të paktën për aktualitetin, dhe unë nuk do preferoje që ti bëheshe një puç qeveris ti për të arritë çfarë, sepse këtu, për vendimin tim, kemi një situatë, pra bie dakord me një pjesë të diskutimit që tha Zoti Aziri, unë kam qenë aktivist i vetëvendosjes me vite të tëra, dhe Lëvizja Vetëvendosje ka lind si një struktur antikolonialiste në thojza. Pra, nuk e ka fshehur Lëvizja Vetëvendosje që është kundra kësaj lloj pavarësie të cunguar, është kundra institucionit ndërkombëtare që kontrollojnë plotësisht shtetin. Por, mendoj që do ishte shumë ndershme që në këtë situatë, dhe kjo është qëndrimi im kryesor, në këtë situatë do duhet që të pyet edhe njëherë populli i Kosovës se ku qëndrojnë në ballafaqimin e tyre me ndërkombëtarët, çfarë sanksionesh apo kushtesh janë gati që të marrin për të pranuar, sepse qartësi ky është një lloj diskutimi, Zoti Kurti nuk ka pse të ndryshojë, sepse ky ka qenë ka 16 vjet.